dita që u shpall pavarësia e Kosovës, unë e kam qenë e kam përcjell prej tribunalit të Hagës. Po, është interesant. Isha në Burg dhe ka qenë një emocion i veçantë. Aty ishin të gjithë ata që bën terrorin ndaj popullit ton, do thotë komandantët, politikanët e Jugosllavisë ishin në Burg, po në atë burg isha dhona. Dhe atë moment që shpallë i pavarësia Kosovës, deklarata pavarësisë të cilën e ka lexuar Hashim Thaçi. A kishim mundësi me përcjell, general, të paktën me ndonjë televizion ose diçka, jo? Komplet të rrëtë kënë, e kem pas aty dhe në solën që ata që unë living room, e kom me përcjell atë ditë dhe një pjesë serbe fillun me qajt atë ditë që shpallë i pavarësia, ndërsa atë ditën e në farforum edhe pse në burg e kom me festu ditën që për të ajnë vrahë shumë djemë, jenë në gjymtu shumë ushtarë të ushtërisë lëmëtarë të Kosovës që sot nuk i kanë durë dhe kom, dhe për ata e thamë gjithë të cilë që e ndjenë pavarësinë e Kosovës, urimi këtë ditë. Apo ndjesi ndryshe, keni luftu, jeni eduku, keni marë pjesë në luft, keni dhënë gjithë shka për Kosovën edhe rëndë pak si ndjesi, mos me qenë fizikisht pranë edhe me festu atë ditë shpallin e pavarësisë. Po, jo dhe të tjerët vetë se kush ishit? Nuk ka qenë dofta ndjenja ma mirë që nuk kem qenë në këtu, po kërë kujtanë se shumë bashkëftarë nuk janë, dhe fminja tyre e shofin atë ditë, njëjtë edhe une që isha në burgë, i që e me të bashkëftarë që nuk e kanë atë mundësi, po të fminja bashkëftarëve që e në vrajë gjatë luftës, do të të kjo ishte ma vogël se sa ata që e në vrajë. Njëtë sot e kur të gjithë po përgatitëm për të festuar ditën e pavarësisë, një pjesë e bashkëftarëve, pa drejtësisht gjindën po në të njëjtin burg në burgun e Hagës. Pasta ju këthujet jo në 2010-ën, a kur i bje? Këthujet prej Hagës. Verdikti final u shpallë që ishim të pafajshëm Ramush Radinaj, Idris Balaj dhe une, me 29 nëntor 2012-ën. 2012-ën? Do të ka përfundu procesi dhe o shpallë dhe ka qenë koha për ankesa prokurorisë ndaj këti vendimi me ankimu deri me datën 31 dhjetor 2012-ës. Në ora 12:00 PM. Do të deri në atë koha ka pas prokuroria të drejtë ankesë, gjo që nuk e ka bo. Kërë këthyt pasaj në Kosovë, pasasaj për ju dhe të gogja gjatë, ishen bi 6 ditë. Në procese ofër 8 vite. 8 viteve, në përgjithësi, po. Madhë për Kosovën, madhë për njerëzit, pa dyshim. Me ndje që ka shkrej mas pari? Pe ndryshimin, Kosovën pak qështë e kishtë e leonë, dështa? Gjdo gjonë, ishte 8 vite jenë të mdoja, për njerën që nuk ka qenë fizikish me po ndryshimit, jenë të mdoja. A ditë që kemi orë vizita parë, ka qenë të varajzët të dëshmorëve në kompleksi memorial që është në fshatin tim të rinit, të varajzët, pasaj këmë shku në familje, dhe ajo që me harru të gjitha ato vujtje kanë qenë vizitat e shumë bashkëftarëve, shumë familjarëve, dëshmorëve, po edhe qytetarë të anë në monë Kosovës që vinin pëndër për të festu ose për të solidarizu me neve në ditë të lirimit.